Jemi në studio, jemi rikthyer dhe kam kënaqësinë veçantë t'ju uroj mirëseardhjen. Për herë të parë në program, gjithashtu me dy vepra të vetat, Toni Milaçi, piktor. Është një kënaqësi sepse ti vjen më një herë pas ekspozitës tënde personale që sapo është qelur në Galerinë e Artit të Tiranës. Dhe ke sjell plot dy vepra për programin ton. Genti është bashkë me ne. Në fakt, unë dua ta fillojmë nga kjo që sa po kemi pozicionuar në murin e studios sonë, të dhëna duke keni shumë shpejt, qiklisti është kjo vepër, akrilik në kanavac, për masat e saj janë 80 dhe 60 cm, është një vepër e kjo e vitit 2018 me çmimin fillestar 1900 euro. Në fakt, artisti jeton në Athinë, është një artist që ka një biografi shumë të pasur artistike, jo vetëm në vendet e ndryshme të ekspozimit, por edhe sa i përket veprave të tua, të cilat përveç se të shumta në numër, të shumta sa i përket tematikave dhe ngjarjeve që ato edhe karaktereve që ato zbërthejnë, po ashtu të vendosura në shumë koleksione të ndryshme private. Na zbërthe pak çiklistin tënd. Në radhë parë ju falenderoj. Kënaqësi. Kjo është një vepër e imja e viteve të fundit. Është një vepër me karakter, e shpejt me karakter disi ekspresionist, por ka edhe element të abstraguar, ka edhe element surreal, ka edhe element brut. Është një mix në teknikë dhe doli me një frymë. Është një vepër që ishte një ndjesi e brëndshme për dalë sa më shpejt. Në përgjithësi unë, punët e mia i mbaj pak më gjatë. Sa i mban? E zakonisht punët e përmasave 1.20 me 90 cm mund të shkojnë edhe 2 muaj punë të përditshme. Po kjo sa ka? Dhe sa kjo është një punë shumë më e shpejtë, erdhi si një nevojë për një çlirim, për një çlirim emocioni dhe më pëlqen freskia e kësaj pune, prandaj dhe lash në këtë nivel. Interesante, Gjykola, si të duket? Një kapriço piktorike. Vepra shumë e mirë, me thëmë drejta, më pëlqen shumë. Pastaj do të flasi artisti, po unë do të them se çfarë shikoj unë, pastaj pak më shumë. Duket domethënë koherente me gjithë mënyrën se si piktura postmoderne shfaqet sot. Koherente e cila shtresëzon rryma të ndryshme, artistë të ndryshme, frymëzime të ndryshme, referenca të ndryshme. Toni tha që është një çlirim i vrullshëm, është një lloj, si thua, kapriçe momentale, piktorike, që ka dalë shumë shpejt nga ai. Edhe unë me atë të parën time e shikoj tek pikërisht tek ajo periudhë e artit që quhet Neue Sachlichkeit në gjermanisht, që është ekspresionizmi i ri në Gjermani, me punën e Otto Dixit e Max Beckmannit. E shikoj një referencë të fortë, domethënë në ndërtimin e figurës, edhe në centralizimin e të gjithë si thosh personazhit qendror që është vetë çiklisti aty. Njerëzve do t'ju rekomandoja shumë të shikonin pak Max Beckmann, sidomos Max Beckmann, që ta kuptonin se ku është referenca më e fuqishme e tij. Por nga ana tjetër, shikoj që gjithë kontrasti dhe kolori i ngjyrave është i tillë që më kujton pak bregun perëndimor të Amerikës, West Coast, Kalifornia sidomos, do të thonë ka një lloj kulture atje që është ndërtuar për vite me radhë nëpërmjet artit grafitit, të zinave që ata kanë pasur, edhe mua më jep ndjesinë e grafitit, punkut, edhe pak të lëvizjeve, të hard rockut, edhe të gjithë gjërave që ata i transformonin në tillë mënyrë. Do të thonë është edhe një lloj lufte karshi imazhit të detyruar modern për të pikturuar ashtu brenda temës, por edhe një lloj shformimi postmodernist brenda këtyre dy tezave që sa po përmendëm. Mua më pëlqen shumë. Më falton, ja? Jo, jam shumë dakord. Tani marr pikërisht aty ku el agenti tek koncepti, tek referencat, tek portreti, karakteri që ti i vendos personazheve të tu. Çfarë ke dashur ti veshësh çiklistit tënd? Në fakt në punën time është shumë parsor për vite të tëra elementi komiks. Babai im ka qenë piktor të filmat vizatimor në Kinostudion Shqipëriare. Edhe mbaj mend që më sillte në periudhën para se të binte sistemi, më sillte pjesa dhe bocete nga personazhet e filmave vizatimor. Të cilat unë i shifja me një adhurim të thellë dhe që kanë ushqyer artin tim për vite e vite të tëra. Kështu duken si kartona, kartona. Kështu që këto element ndihen edhe te kjo pikturë, ashtu sikurse edhe elemente të tjerë, ekspresionist, surreal,
apo të abstrahuar. Nga i merë frymëzimin tonë në pikturën tonë? Unë mendoj se nuk ekziston frymëzimi në pikturë. Uh-huh. Piktura është një proces i gjatë, i përditshëm, dhe do çdo do vi, nuk pret, mendoj unë, një artist profesionist frymëzimin. Megjithatë, duhet të të citoj ty. Artisti është një krijesë pabindur, thua. Anarkist, i lirë, brënda burgu të kryuar posaçërisht për të. A i nuk mund tjetë një kukull e askujt, apo një prijes i asnjë mekanizmi politik, social apo ekonomik. Një artist është vetë shkatrues në kërkim të dritës si një flutur gjatë natës që rrotullon furishëm llambën elektrike, derisa i digjen krahët dhe më pas ajo zhduket. Të falenderoj për citimin. Fantastike. Çfarë është artisti tjetër për ty? Jo, është pikërisht kjo. Në radhë parë procesi krijues është një proces që është vetë shkatrues. Artisti, domethënë, rëndon veten në radhë parë, në përpjekjen e tij për të analizuar vetveten, për të analizuar shoqërinë në cilën gjallon, botën. Kështu që mendoj që përpos kësaj ekzistojnë edhe gëzimet, gëzimi i krijimit, por që është kaq i vogël në raport me të gjithë atë mundin e madh që duhet për të krijuar një vepër arti. Do të kalojmë te vepra tjetër, po nga artisti, po, patjetër, mesi do të ndodhë. Pavarësisht domethënë se le ta themi ajo klisheja grafike që i ka dhënë një lloj drejtimi kësaj pikture, mund të jetë nisur nga ato skicat e vogla që Toni ka parë dikur, të sjella nga babai, të sjella nga babai nga kinostudio. Kjo vepër është thellësisht piktorike. Do të thonë, subjekti është trajtuar në mënyrë piktorike shumë profesionalisht, pavarësisht se tema e saj mund të jetë pak komike në pamje të parë. Do të thonë, këtu kemi të bëjmë me një pikturë të mirë fillt. Patjetër. Këtë desha ta them, që subjekti nuk është aq gazmor se piktura është shumë profesionale. Po patjetër, Toni. Dhe këtu, nëse ngjitesh me shpirt me këtë lloj pikture, fillon dhe vlerëson të gjitha ato aspektet e tjera, të cilat piktorikisht duhet i kapësh.